Jemi në Porto Romano, pranë monumentit antik Muret e Portos në qytetin e Durrësit. Siç e shikoni, jemi jashtë kangjellave sepse nuk jemi lejuar të futemi pikërisht për të parë dëmtimet që ka psuar një monument kulturor i kategorisë së parë dhe një zonë e mbrojtur si asnjë zonë tjetër në Shqipëri. Një varg institucionesh të drejtësisë, kulturës dhe të territorit kanë dështuar të ndalojnë punimet e paligjshme për ndërtimin e portit të hidrokarbureve në Porto Romano. Ndërkohë që Prokuroria e Durrësit hetonte për dëmin e mundshëm në monumentin antik Muret e Portos, ai u shkatrua nga kompania koncensionare Porti MBM. Kryeqyteti dikur i Trojeve Shqiptare, porta perëndimore e vendit dhe burimi më i madh natyror dhe ekonomik i vendit është në gjendje të përvuajtshme. Prej të paktën 16 shekujsh, një mur rrethues fortifikoi një rrip toke midis detit dhe kanetës në Porto Romano, rreth 7 km në veri të Durrësit, duke e mbrojtur atë nga zbarkimet e papritura nga anijet armike. Pavarësisht statusit monument kulture i kategorisë së parë që prej vitit 1928 dhe me status si zonë e mbrojtur për rreth monumentit që u shpall nga Ministria e Kulturës më 2016, pra si një nga objektet më të mbrojtura ligjërisht në Shqipëri, kjo nuk e ndaloi kompaninë koncensionare që të rrafshonte, sipas ekspertëve, 78 metra nga muri perëndimor i monumentit. Sipas ekspertëve, muri ishte pjesë e historisë dhe arkitekturës ushtarake, si një nga rastet e ralla të mureve barrier për mbrojtjet pjesore të qyteteve, që në antikitetin e vonë ishte vetëm 5 të tillë në rajon. Dhe përfaqëson vlerat të trashëgimisë kulturore botërore. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, Inspektorati Vendor i Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë e Durrësit dhe Policia e Shtetit nuk vepruan, ndonse ju kërkua nga institucionet kulturore që të ndalonin punimet pranë monumentit që në korrik të vitit 2020. Njëjtë si Teatri Kombëtar dhe Ura e Zogut, muri i propagandës mbi turizmin që Edi Rama dhe qeveria e tij mburret sot, është shembur kur dora e shtetit shkatroi një monument kulturor 1600 vjet i vjetër. Monumenti arkeologjik Muret e Portos në Durrës është përzgjedhur mes 11 monumenteve më të rrezikuara në Europë, duke e njohur për vlerat e jashtëzakonshme kulturore nga Europa Nostra. Organizata prestigjioze europiane Europa Nostra në mbrojtje të trashëgimisë kulturore europiane denoncon shkatrimin me makineri të 78 metrave të murit mbrojtës perëndimor 140 metra të gjatë. Ajo kërkon që kulla dhe muri lindor 62 metra i gjatë duhet të mbrohet urgjentisht, sepse janë të rrezikuara nga punimet e kompanisë koncensionare. Si një dëshmitar i kohës, muri 1600 vjeçar na sjell panoramën e plot se si një tërësi institucionesh, me veprim dhe mosveprim, kanë shkaktuar shkatrimin me dashje të trashëgimisë kulturore jo vetëm në qytetin e Durrësit, por të gjithë shqiptarëve dhe jo vetëm. Partia Demokratike, si një mbrojtëse e vlerave të djathta të njeriut, trashëgimisë dhe kulturës, do të denoncojë çdo rast ku do të vijë dorë mbi identitetin, historinë, kulturën dhe trashëgiminë tonë. Sot, në pamundësi për të rikthyer këtë pjesë të murit të shëmbur, të trashëgimi kulturore me rëndësi të veçantë, ne kërkojmë që strukturat shtetërore përkatëse për trashëgimin kulturore, Ministria e Linjës dhe Drejtoritë përkatëse në varësi, si dhe Avokatura e Shtetit, të paraqisin padi për shpërblimin e dëmit që i është shkaktuar shtetit shqiptar nga shëmbja e këtij monumenti kulture. Gjithashtu ne kërkojmë që Prokuroria të përfundojë hetimet dhe të çojë për gjykim fajtorët e kësaj vepre penale. Panorama flet qartë në gjendjen ku ndodhet situata e historisë së Durrësit. Për fat mirë, historia e Durrësit dhe gjurmët gërmava që kanë ngelur
dhe që kthehen në një gërmadh realisht sikur është një pjesë e bombarduar për shkak të babzisë së pushtetit dhe për shkak të një koncesioni i cili me padrejt uzurpon një monument kulture i shpallur që në vitin 1948 dhe për më tepër në vitin 2016 nga Ministria e Kulturës është shpallur një zonë mbrojtje për monumentin e kulturës, pamundson aksesin e çdo qytetari ose çdo turisti të shohë vlerat e rradha që ofron Durrësi. Pra na shfaqen dy pamje, na shfaqet pjesa e historisë së Durrësit dhe pjesa e babzisë së pushtetit i cili e glabron historinë dhe kulturën. Dua t'ju bëjmë dije dhe këtu janë fotot, sepse vetëm pjesa që shohim pas e murit e monumentit kulturës, muret e portës, është vetëm një pjesë e mbetur dhe këto janë dy kolonat ose dy pjesë të murit të cilës janë shembur. Dhe kjo duket qartë. Kjo është pamja që po ta shikoni më qartë, sepse në pamundësi për të futur brenda, duken kangjella të cilët pengojnë pamjen e murit. Kjo është pjesa që ka mbetur nga muri dhe nismat qytetare dhe Europa me organizatat e saj, si është dhe Europa Nosa, kërkojnë ta ruajnë, kurse ne kërkojmë vetëm të zhbëjmë, siç kemi filluar edhe vitin 45 duke zhbër të vjetrën dhe historinë për shkak të rres dhe një re që është shumtuar dhe nuk respekton asnjë ligj. Kjo është pjesa e mbetur e murit që duket dhe nga pamjet pas nesh dhe këto janë gjithë pjesët e shembura. Si që trumbetohet 10 milion turistët që vinë për të parë kullat dhe veljerat, ato vinë vetëm për të parë muzeet, vinë për të parë gjurmët e antikitetit për cilët neve na bëjnë krenar për ato që ka kemi qenë dikur dhe na shbëjnë këtë krenari uzurpimi dhe keq menaxhimi i pushtetit në ortakri me oligarkinë duke shkatëruar çdo vlerë historike të qytetit dhe qytetarëve.